ostatë të nëmatim që ka dalë, të vetëm që ti do të marrësht një e, për të dalë, ju do marrësht në basë të gjove, në misë të gjove. Ta udhëzim e keni nxjerr zotri? Jo, se vaj. Ju mjaftoj që do merrni një masë administrative. Për arsye se nuk jemi pajisur me udhëzim. Keni mjet identifikimi këtu? A di akti normativ që ka në qëshita? Që duhet kërkosh afrëmëzim për lëvizje. Në qëllë se nuk e ke, do marrësht ma të gjobë. Ti nuk e ke? Ja, në ka shukujnë pak të afrëmëzimin që e pajisur? A keni autorizim për lëvizjen? I lutëm. Arsuja dalis? Dalis, normal, ja. Ca në shkime. I lutëm i mali, distanzën.